Një tërmet me magnitudë 4.7 ballë të shkallës së Richter goditi vendin gjatë orëve të vona të mbrëmjes së të dielës. Lëkundjet kryesore u regjistruan në orën 22:37 minuta të mbrëmjes. Sipas Institutit të Gjeoshkencave raportohet se epiqendra e tërmetit ishte 3 kilometra në jug të Klosit, prapa malit të Dajtit. Lëkundjet e forta janë ndier më së shumti në Dibër, Tiranë, Durrës dhe Lezhë. Pas goditjeve kryesore, Instituti i Gjeoshkencave ka regjistruar 10 pasgoditje gjatë natës dhe mëngjesin e së hënës. Sipas raportit zyrtar, gjatë orëve të para të mëngjesit janë regjistruar 34 pasgoditje në një distancë kohore prej 1 minutë. Ekspertët kanë paralajmëruar që në datën 11 janar shtimin e aktivitetit sismik në zonën e Dibrës. Nga lëkundja kryesore, dëme materiale janë regjistruar në rrethinat e Dibrës. Në qytetet e tjera të vendit, lëkundjet ngjallën panik të banorët. Një pjesë e tyre në kryeqytet e kaluan natën jashtë.